Dhe në fakt ka qenë gati qysh para 7-8 dita po dhe ndoshta 10 dit, po përfundimisht nesër do t'i shpallim rezultatet përfundimtare. Pra nesër do shpallën rezultatet përfundimtare, kjo nënkupton që subjektet politike më pastaj e kanë mundësin të ankimojnë ose kandidatet veç e veç një periud 24 orëshe. Si shkon si procedurë? Po, tash përsëri kandidatet dhe subjektet politike kanë afatin për 24 orësh që të ankohen eventualisht që vëse konsiderojnë se ka ndë një padrejtësi apo ndë një qështje cila kam betë pa u kjartësu të në